Kina ka filluar kërkimin në territorin e saj në lidhje me zhdukjen e avionit Malaysia Airlines. Autoritetet kineze kanë deklaruar se nuk ka prova se ndonjë nga pasagjerët e tij ka pasur lidhje me terrorizmin, ndërsa autoritetet në Malezi thonë se avioni u devijua me qëllim. Përpjekjet në operacionin e kërkimit janë të fokusuara në 2 korridore, së pari nga kufiri Kazakistanit dhe Turkmenistanit në Tajlandën Veriore dhe një tjetër nga Indonezia në Oqeanin Indian. Hetuesit ndërkohë janë përqendruar në pistën se ekuipazhi i avionit apo udhëtarët mund të jenë të përfshirë në zhdukjen e tij. Në total në avion kanë qenë 153 shtetas kinez. Avioni u zhduk më 8 mars me 239 persona në bord, ndërsa të paktën 26 vende janë përfshirë në operacionin e kërkimit. Ndërkaq edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë duke përdorur avion patrullimi në përpjekjet e kërkimit. Zyrtarët amerikanë thonë se sekretari i mbrojtjes Chuck Hagel ka biseduar me ministrin e mbrojtjes së Malezisë dhe janë plotësisht të angazhuar në këtë operacion kërkimi.